O Erd Bylugbashi, një nga figurat kyçe të Partisë Demokratike, në një intervistë për radiotelevizionin Adrianet, ka analizuar gjerësisht atmosferën politike në vend. Duke sjellë në vëmendje raportet e ndërkombëtarve, ai liston arsyet pse nuk mund të ketë zgjedhje në datën 30 qershor. Zoti Bylugbashi thekson se objektivi i kampit opozitar është shumë i qartë. Protestat nuk do të ndalen deri në largimin e kryeministrit Edi Rama. Objektivi është shumë i qartë. Edi Rama ikën nga kryeministër dhe një qeveri tranzitore garanton organizimin e zgjedhjeve të lira të ndeshme. Arsyeja pse është ky kusht është i lidhur drejt për drejt me kushtet e zgjedhjeve. Nuk është çështja që kemi një rival përballë, të cilin na duhet ta mundim dhe kjo është një mënyrë. Jo. Edi Rama është lidhur drejt për drejt me shkatërrimin e të gjitha para kushteve për zgjedhjet e lira të ndeshme. Ne sot kemi 1.4 milion karta identitetit skaduara. Kjo është gjë normale, do skadonin mbas 10 vitesh. Problemi është që ndryshe nga ajo që kryeministri Berisha bëri 10 vite më parë, që ndërtoi një strukturë të madhe logjistike me ndërgjegjësim masiv, me subvencionim të çmimit të kartave për gjithë shtresat në nevojë, zyrtarisht pra nga qeveria. Ndërkohë që sot është rritur përsëri çmimi dhe nuk ka asnjë subvencionim. Pra mori masa në kohë për të organizuar këtë procesin e pajisjes me karta, nuk ka asnjë masë. Kemi kryetarin e bashkisë dhe ministrin, kanë bërë xhiro në 2-3 zyra nëpër Tiranë për të thënë që kanë hapur disa zyra, bëhet fjalë për 1.4 milion karta të qytetarëve shqiptar votues në gjithë Shqipërinë, jo në 5 zyra të Tiranës. Pra asnjë masë marr nga qeveria e Edi Rama këtë e di që të paktën para një viti dhe nuk ka marrë në mënyrë qëllimshme. Pse? Sepse nëpërmjet procesit të kartës identiteti duhet që në mënyrë selektive të përzgjedhin zgjedhësit e majorancës për të pajisur dhe të opozitës për të penguar, apo dhe ti merret karta, një kartë e cila po skadon, edhe zgjedhësi në nevojë ekonomike mund të mos ta ketë problem ta jap përfundimisht, sepse dikur do t'i premtohet që me pagesë mund të bëj një kartë tjetër. Dhe atë ditë mund të pretendoj që nuk kam kartën, për edhe nuk votova. Pra i mohohet ndosht më shumë se blerje votës. I blen të drejtën për të votuar, që është mohimi i drejtës votë, pra është cënim i parimeve më themelore për zgjedhje. Kemi listat e zgjedhjes. Durrësi është model. Para 4 vitesh zbuluam 2800 zgjedhës të importuar nga Tirana dhe bashkitë rrotull Durrësit, të sjellë në Durrës ku ishte një familje që ishte regjistruar për gjithë dursakët e dinë, tek Shatrivani i ish markatës vjetër për para postës. 20 persona të regjistruar tek kontejnerat e portit, sikur kishte pallat aty. 27 persona në një garazh të braktisur pranë shkollës, pranë zonës portit përsëri. Dhe të tillë në një pallat në një zonë në zonën e lagjën 7, në një pallat të kohës komunizmit me 5 kate, ishin regjistruar edhe 150 persona të tjerë, pa shtuar asnjë kat në pallat. Dhe askush prej tyre nuk jetonte. Nuk jetonte në Durrës. Pra, ishte një manipulim masiv i bërë nga kryetari i bashkisë Darko, duke sjellë zgjedhës për të krijuar vota të sigurta për të përmbysur rezultatin. Pra, në listat sot, ai është shembulli. Në listat sot i kemi të manipuluara për shkak se qeveria në gjithë këto vite nuk ka bërë procesin e regjistrimit të shtetasve në adresat e tyre. Edhe procesi i korruptuar që bëri OSHE-ja, ku shpenzuan rreth 6 milion euro, nuk prodhoi asgjë. Sot ato dhëna nuk dihet ku janë. Jo vetëm që i pasuksesshëm, se nuk i kapi të gjithë shtetasit, jo vetëm që ato të dhëna i dhanë Partisë Socialiste në 2017 për të përdorur, dhe kjo është haptazi e palishme, është kriminale, madje, është ndaluar nga kodi penal, kemi së paku të kishtë prodhuar një efekt të listat e zjedhësve, jo, as kjo nuk është përdorur. Ndërkohë që ndodhë, 270.000 zjedhës në listën e përgjithshme të Shqipërisë, të cilët ishin me ato që njën si zjedhësit me kodin 999, që praktikisht janë zjedhësit pa adresë të gjetur, në dhjetor ishin 270.000 të tillë, në janar me një urdhër verbal, pra pa shkrim, si që kërkon kodi zjedhor, të ministrit të brëndshëm, pra kodi kërkon që të nxjerrë një udhëzim të detajuar ku përcaktohet
kriteret me cilën do të pastrohen këto rekorde, pra si do të gjehen këta zgjedhës, organin kompetent, procedurën që do të bëhet dhe afatet për të bërë, pra dhe kush është përgjegjës për të bërë një punë caktuar. Dhe në çdo rast kjo bëhet duke shkuar derë më derë, duke i kontaktuar atje, janë zhdukur brenda një muaji, dy muajsh, janë zhdukur 270.000 rekorde. Jo se janë hequr nga lista, po janë kamufluar duke i dhënë kode false. Një verifikim i vogël para pak ditësh tregoi që në një banesë në Durrës, në lagjin 17, ekzistonin 10 zgjedhës në një shtëpi të regjistruar. Nga verifikimi ynë rezulton që vetëm 5 janë aty në shtëpinë e tyre dhe 5 të tjerë nuk njihen se kush janë. Pra falsifikimi është masiv i listave të zgjedhjes. Këto janë historitë viteve 2000-2003. Ndërkohë që kishin bërë progres dhe lista e zgjedhjeve kishte dalë nga problematikat, nuk kishte më as rekomandime, sot po rikthehet si një ortek që shkatron procesin zgjedhor. Pse nuk e ka bërë qeveria këtë? Sepse i lëvërdis që raste si kryetari i bashkisë Durrësit apo Elbasanit apo në Tiranë etj. Të bëjnë këtë transferimin e zgjedhjeve nga zona ku nuk i duhen vota socialiste sepse i kanë me tepric në jug, po themi, i marrin dhe i transferojnë në Tiranë, në Durrës apo në ato bashki ku rrezikohet apo është duhet blindohet rezultati. Kjo është manipulim i pastër. Pse? Kushtetuta e përcakton shumë qartë. Kryetari i bashkisë dhe këshilli bashkiak, thotë kushtetuta, zgjidhen me votim vetëm nga zgjedhësit që janë me vend banim në territorin e bashkisë. Dhe ligji është shumë i qartë. Vend banim është vetëm kur shtetasi jeton faktikisht aty, të thot kodi. Përndryshe, nëse regjistrimi është i pavërtet, jo vetëm është falsifikimi të dhënave gjendje civile, pra mundet të hapen procese penale, dhe ne nuk do të ngurrojmë që kur të gjejmë njerëz të cilët janë fiktivisht të regjistruar në Durrës, ti bëjmë kallëzime penale për ta, ndërkohë që jetojnë në Elbasan, Korçë, diku tjetër. Por ju e dini që ka dhe gjob. Ju kujtohet që pati një presion nga qeveria, hajdin e regjistroni se do të vëmë gjoba, për një periudhë caktuar do të heqim gjobën, kështu që përfitoni. Pra është një detyrim me sanksion. Dhe mos zbatimi sa jo vetëm shkel ligjin e gjendjes civile, jo vetëm shkel kodin zgjedhor që kërkon që lista bëhet vetëm ata që në vend banim, shkel kushtetutën. Kryetari i bashkisë zgjidhet nga ata që ai do të shërbejë, jo nga ata që i shërbejnë për të zgjedhur atij dhe më pas ikin punën e tyre diku tjetër. Pra, ja ku ju thash disa motive të mëdha pregatitore, por nuk kemi asnjë mas sot për goditjen e shitjes votës. Është rekomandimi prioritar numër 2 në vitin 2017. Një problem që vërtet ka ekzistuar gjithmonë në Shqipëri, por kur në masën e nevojshme për të bërë një rekomandim ose bëu diri, e bëri për të parë në vitin 2017, rekomandimi numër 14, pra doli si problem i rëndësishëm, dhe kjo ndodhi për shkak se Edi Rama bëri bashkë me strukturat e tij politike që korruptonin zgjedhësit, bëri bashkë edhe krimin organizuar. Për herë të parë në qeverisë e Edi Ramës na del një rekomandim për shitblerjen e votës për vitin 2017, dy vite më pas nga hera e parë që del si rekomandim dhe dy vite të shkuara nga tani, shkon rekomandim prioritar numër 2, që do të thotë problemi është shumë herë më rëndë, është akut dhe rrezikon themelin e zgjedhjeve, sepse shitblerja e votës nuk bën gjë tjetër që në mos i pengon zgjedhësit fare për të votuar, pra u merret karta që mos shkojnë të votojnë. Dhe kjo garantohet me kriminalët që bëjnë presionin. Të kanë paguar para, nëse guxon të vish të votosh me pasaportë, themi, unë të vi nesër përsëri në shtëpi. Por shkoncenon dhe lirinë e votës. Pra unë kam lirë për të votuar sepse dikush më në regjistrimet që ka bërë publike zëri i Amerikës, ndër të tjera përveç telefonatave midis Van Gjush Dakos dhe Avdylajve, Nietzsche's famshëm, jo filozofit, po Nietzsche's shiakut, kemi një regjistrim tjetër i cili flet se si një kriminal kërkon parat mbrapsht nga zgjedhësit. Ne e dim që nuk e votuar si që re dakord, kështu që do në kthesh parat mbrapsht. Pra ata rrinë të kanë ngritur sisteme kontroli në mënyrë që më pas të kërkojnë llogari, dhe nëse zgjedhësit e din këtë, detyrohen të marrin parat nga kriminalët përpara, nga jo nga pak, nga rrjetet kriminale, thot Bashkimi Evropian.
Pra nuk është puna e një bande, dy bandash. Janë rrjete kriminale ato që bën mbjelljen me kanabisin në Shqipëri dhe trafikimin e drogës dhe tashmë po bëjnë dhe riciklimin e parave me lejen e qeverisë. Pra këta të shtrirë në terren garantojnë që Partia Socialiste i merr votat me këtë skem. Çkush është mekanizmi për t'i goditur këto deri më sot? Zgjedhjet e Edi Ramës janë në 30 qershor dhe nuk ka asnjë mekanizëm. Për më tepër, prokurore përgjithshme e Ramës nuk ka bërë asnjë hetim për dosjen 184 Dibës dhe 339 Shijakut, ku jo vetëm janë këto dy qytete, po nga regjistrime del që janë telefonatat e tyre janë të shtrirë në disa qarqe, pra rrjetet kriminale po operonin për Partinë Socialiste në disa qarqe. Përfshihet kryetari bashkisë i Durrësit, përfshihen zyrtar, me sa duket del edhe kandidatja e aktuale e Partia Demokratike e denoncuar që edhe kandidatja e Partisë Socialiste për Durrësin është e përfshirë në këto përgjime të këtyre dosjeve, ashtu siç janë dhe kandidatë tjerë, janë rreth 5 kandidatë përfshirë në përgjime të këtyre dosjeve. Pra ne kemi sot mosgoditjen. Mosgoditja i ka dhënë mos ndëshkueshmërinë këtij fenomeni dhe këta sot ende mendojnë që mund të fitojnë sepse askush nuk do t'i fusë një gjem në këmbë. Presioni me administratën publike, thotë Odiri. Abuzimi i burimit shtetëror, që do thotë përdorë shtetin për të fituar përsëri zgjedhjet në favor të partisë që është në pushtet. Kush është ajo forcë politike që fiton kundër shtetit? Një shteti brutal. Në shtetin po shohim brutal që nga gjobat që vë, deri nga mënyra se si përdor gazin, jo vetëm për të penguar të drejtën e protestës, se është drejt kushtetuese, dhe gazi nuk po përdoret kundër elementësh të caktuar, përdoret për të përzënë njerëzit në një protestë paqësore. Por ne kemi gazin që po përdoret në 5 të mëngjesit për nxjerr njerëzit nga banetat e tyre në mënyrë që t'i shembën në mënyrë të paligjshme. Pra qasja e shtetit është brutale dhe të gjitha këto gjëra janë ato që pra justifikojnë arsyet pse këto zgjedhje të 30 qershorit nuk mund ndodhin dhe nuk do të ndodhin. Ish deputeti që ka përfaqësuar Durrësin për vite me radhë në Kuvendin e Shqipërisë e vë theksin te vullneti politik i cili është çelësi i zgjidhjes së krizës politike në vend. Edi Rama është i lidhur me para kushtet për zgjedhjet. Qenia e Edi Ramës kryeministër, përdorimi që ai bën shtetit dhe lidhja që ai ka tipikisht me bandat që kur ishte kryetar bashkie, është arsyeja pse zgjedhjet shkojnë keq. Pra duhet hequr Edi Rama që këto të mos ndodhin. Që do të thotë, duhet vullneti politik për të bërë zgjedhjet mirë. Edi Rama jo nuk ka vullnetin e keq politik për t'i prishur zgjedhjet. Prandaj është një element selbësor që ka të bëjë me zgjedhjet. Rikthehem ke kryefjala, që është dhe rekomandimi i parë i ndërkombëtarëve në një sa vite që mbajnë mend. Vullneti politik për të bërë zgjedhjet të lira të dashura. Në momentin kur është vullneti politik, së pari garancitë që ekzistojnë sot në kodin zgjedhor bëhen efektive, sepse ka plot garanci kodi zgjedhor. Në vitin 2009, në vitin 2013, ose Beodiri ka thënë, kodi zgjedhor është bazë e mjaftueshme për bërë zgjedhje demokratike, por mungon vullneti politik. Pra, ndërkohë që, e thotë këtë, e thotë në vitin 2015, në vitin 2009, kur kryeministri ishte Sali Berisha, tha, kodi zgjedhor është bazë e mjaftueshme për zgjedhje demokratike, zgjedhjet arritën shumicën ndërmuese standardeve. Pra, vullneti politik i qeverisë ishte, së paku të mos përfshihesh, e dyta të garantohesh për çështje zgjedhore. Heqja e Edi Ramës do të mundsoj që pra edhe ardhja e një vullneti politik tjetër, pozitiv, do të mundsoj që prokuroria të godasi krimin organizuar dhe mos ketë asnjë lloj presioni dhe më pas justifikimi për mosgoditje. Goditja e dosjeve 184 dhe 339 dhe të gjitha ato që mendojnë që pra grupeve kriminale që mendojnë se mund të bëjnë lirshëm shitblerje votash, në momentin kur ato goditen, ata nuk e kanë mendjen më të blejnë vota, kanë mendjen të fshihen, të mos jenë në Shqipëri o të fshihen diku. E përjedhoi dhe ushtarët e tyre të largohen sepse s'ka siguri. Nëse ne kemi një organ që normalisht duhet të ishte SPAKU, prandaj Edi Rama e mban peng sot SPAKU. SPAKU ka për detyrë, ka kompetencë që shitblerjen e votës që në kodin penal quhet korrupsion zgjedhor, dhe korrupsioni është kompetencë e SPAKU-t. Nëse ne do të kishim atë SPAKU-n që Partia Demokratike e votoi me konsensus, jo vetëm kushtetutë, edhe në ligj,
do të kishim një strukturë hiper të specializuar që do godiste së pari korrupsionin më të keq të mundshëm. Që është korrupsioni zgjedhor. Se nga ty fillon gjithë e keqja. Ja ku jemi sot ne. Vidhet në mënyrë skandaloze me letra falco, 10 miliona euro sepse kanë marrë pushtetin me shitblerje votës, marrin para në mënyrë korruptive sepse do të blejnë përsëri vota nesër. Pra në momentin kur ne garantojmë drejtën e votës, ne dalë nga dalë për mirësohet e gjithë dhe qeverisja. Por, duke përdorur kriminelet, gjenë sigurin, godit kriminelet, ullet mundësia e Partisë Socialiste dhe kujdo partijet tjetër, në të ardhmen, tani dhe në të ardhmen, që të blejnë vota duke ndikuar në rezultat. Pra, vullneti politikë është thelpsor që politika penale, që është e mjaftushme në këtë zgjedhor, ka mjaftushëm nene për të dënuar kriminelet dhe këdo tjetër, dhe militantët e partive politike. Por, një qeveri do të marrë masa, që nga tani në zgjedhjet e ardhshme kur do të dekretoni datë tjetër, të marrë gjitha masat për të rregulluar listat e zgjedhjeve, për të pajisur kartat me kartë identiteti, të marrë masa subvencionimin, vend që timin para Vilma Nushit dhe të bëhen këto koncensionet, pra dhe Durrës Tiranë, dursakët pagojnë sa herë shkojnë punë Tiranë dhe kur kthehen nga puna të pagojnë rreth 5 euro për rrugën e tyre. Në këto kushte, ne do të kishim mundësinë që të subvenciononim pajisjen me karta të qytetarëve që janë në vështirësi ekonomike. Që ata të kenë kartën identitetit dhe shkojnë të votojnë të papenguar. Pa ja ditur për nder Partisë Socialiste që ja pagon kartën para prakisht ja ku e ke kuponin dhe voto për mua ose ta pagojnë kuponin më mbrapa o ti mos shkët votosh a dite. Pra, zgjidhet ndryshe situata. Me radhë merren masat nga më të ndryshmet, ku? Me një qeveri që ka vullnetin për ta bërë. Edi Rama nuk e ka këtë vullnet, e prerdhoi ikën ai tani, dhe ne sigurojmë që të gjitha masat ligjore dhe veprimet administrative janë të fokusuara drejt hartimit zgjedhjeve. Në fund fare zgjedhjet janë zbatimi i ligjit. Nuk është dëshirë vetëm. Nëse ne kemi ligj të mirë, lëre të funksionojë dhe më pas partitë politike vetëm bëjnë garën e tyre, unë kam këtë program, ti ke atë program, unë kam këtë kandidat, ti ke këtë kandidat, dhe le të votojnë shqiptarët kush është më i mirë. Duke vendosur në fokus qendrimin e ndërkombëtarëve, zoti Bylyk Bashi thotë ndër të tjera se kërkesa e partnerëve tanë në Europë është e qartë, dialog pa kushte. Kjo nënkupton se një nga opsionet mund të jetë edhe largimi i Edi Ramës. Shqiptarët duan zgjedhje, jo votime, deklaron demokrati Dursak. Së pari, kjo vjen nga partneri më i rëndësishëm evropian që ka Shqipëria. Sigurisht, partnerët janë një numër partnerë shumë të rëndësishëm. Kemi, përse është dhe Italia, nuk është vetëm Gjermania, është Italia, po dhe Britania ka thënë një gjë. Nëse ju kujtohet ambasadori italian, profesorësi shtetit italian, ndoshta me interesat më të mëdha në Shqipëri, tha qeveria duhet të bëjë hapa pas, para pak javësh. Po kështu kemi ambasadorin britanik që tha zgjedhjet pa opozitën humbasin legitimitetin demokratik. Pra mund të jenë zgjedhje ligjshme, formale, por nuk janë zgjedhje, është një lëvozh bosh pa demokraci brenda. Dhe tani kjo vjen e thënë qartë nga ajo që ka leadershipin e procesit në Ballkanin Perëndimor, që është Berlini, i cili jep një mesazh shumë qartë. Zgjedhjet në Shqipëri duhet të jenë demokratike. Dhe momenti kur kjo nuk është siguri, ata thonë, shtyni datën zgjedhjeve. Pra ata nuk kanë, thonë, data zgjedhjeve të shtyhet dhe të mos ketë asnjë opsion që përjashtohet nga diskutimi në tryezë. Opsioni nuk përjashton largimin e Edi Ramës si kryeministër. Edi Rama, ta themi gjithë qartë, Edi Rama nuk është votuar nga zgjedhjet. Është votuar një mazhorancë në parlament. Kryeministri votohet në parlament. Partia Socialiste në shkuarën ka ndruar disa kryeministra, Fatos Nanon, Ilir Metën, Pandeli Majkën, ka kthyer përsëri Fatos Nanon. Pra, kryeministri nuk është tabu. Nuk dhëndet as tek shkallët e kryeministrisë, as kund tjetër. Dhe nëse zgjedhjet e parakohshme janë zgjidhja më e mirë për këtë krizë politike, minimumi i padiskutueshëm për të organizuar zgjedhje, ta sot këtë na e thon qartë ndërkombëtarët, duhen zgjedhje demokratike, duhet largohet kush është problemi. Dhe ajo që ka rëndësi në deklaratat e
zoti Vadefull që është në kryetar grupit parlamentar të CDU-CSU-s dhe zoti Schmidt që është raporterin të grup për Shqipërinë. Janë dy figura shumë të rëndësishme në raport me ne. Ata thonë shumë qartë, arsyet që ngre opozita janë të rëndësishme, problemet janë shumë të rënda, kjo është arsye pse po ka protestat të vazhdushme, pra këtë e thonë ata. Ata e kanë kuptuar fare qartë, fakti që ka protestat do thotë që problemet janë të thella. Ata i shohin shpinë e tyre problemet që po eksporton Shqipëria. Duke filluar nga emigrantët që po ikin të pashpresëm tashmë nga Shqipëria, jo vetëm ata që s'kan bukë të hanë, po edhe njerëz të cilët kanë mjek, inxhinierë e tjerë, pra njerëz që nuk kanë më shpresë. Deri te krimi organizuar. Atëherë në këto kushte, ata thonë, problemet janë, kjo është arsye e protestave, to janë arsyet që pengojnë zgjedhjet, për këto zgjedhje duhet janë patjetër demokratike, për këtë arsye duhet shtyhen dhe zgjedhjet. I ka fshir me gom vizën e kuqe që shkroi me laps Edi Rama. Kur thoshte një broçku që 30 qershori është data e kushtetutës. 30 qershori nuk është data e kushtetutës. Dhe është një konvencion ligjor i cili nuk pengon presidentin e Republikës që për të garantuar kushtetutën dhe drejtën kushtetutës për zgjedhjet, përcaktoi një datë tjetër, siç ishte deklarata e presidentit. Një deklaratë vërtet shumë e fortë, por që qartësi tregon momentin kur presidenti ka lartësinë e detyrës së tij dhe thotë, "Unë kam për detyrë të garantoj. Kjo është kompetencë imja, vetëm e imja, e vendos unë këtë gjë." Kryeministri nuk ka asnjë hapësirë të ndërhyjë te kjo kompetencë e presidentit, dhe ajo që duan shqiptarët është jo votime. Duan zgjedhje. Votime kanë bërë për 40 vjet në kohën e komunizmit. Shqiptarët duan zgjedhje. Le të zgjedhim më të mirë më pas. Letrat virtuale të kryeministrit Edi Rama pasqyrojnë qëllimet e tij, thekson antari i kryesisë së forcës politike opozitare më të madhe në vend. Ato refuzojnë hapur ofertën e ndërkombëtarëve. Njëherësh janë një përpjekje dëshpëruar për të zhbërë opozitën reale në vend. Letrat e Edi Ramës tregojnë shumë qartë qëllimet e tij. Edi Rama ka një gjë interesante që kur shkruan tregon shumë më tepër se sa kur flet qëllimet që ka. Sa më shumë shkruan, aq më shumë i tregon qëllimet e tij. Ti përpijet të mbyll me fraza, por e nxjerr, pra është pasqyra ku ku zihet kurth shpirti i tij. Dhe ai ka bërë shumë qartë që ai nuk kërkon, nuk do zgjedhje të lira të ndershme. Ai do vetëm zgjedhje ku të fitojë pushteti. Ngulja këm 30 qershori kur edhe ndërkombëtarët vetëm shit se kjo nuk është më problemi 30 qershori. Problemi janë zgjedhjet e lira të ndershme, ato duhet garantosh. Fakti që ai nuk do të lëshojë asnjë hapësirë dhe ai mendon që është në kushtetutë Edi Rama është kryeministër, nuk është kështu. Dhe nuk e thot emrin e tij. Tregojnë qartë që ai refuzon atë që po i thonë ndërkombëtarët. Letrat e tij refuzojnë ofertën e ndërkombëtarëve për dialog pa kushte, për të organizuar zgjedhje lira të ndershme, edhe për të hequr të gjitha pengesat për demokratizimin e vendit. Jo vetëm kaq, letrat tregojnë edhe diçka tjetër që është shumë shqetësuese për demokracinë shqiptare. Ai në letrat e tij thotë që kërkon plani i tij është të zhbëj opozitën reale në Shqipëri. Ta zëvendësojmë një opozitë të cilën e ka krijuar ai në parlament. Në shqiptarë nuk kanë luftuar në gjithë këto vite dhe presin ende të pa arritur në këtë objektiv të tyre që të kenë një demokraci funksionale të plotë. Të kenë dhe Edi Ramën kryeministër që cakton dhe opozitën, kjo është fundi, është më mirë të kthehemi në kohët e më përpashme dhe gjithë shqiptarët të hyjnë në një ranieve si në marsin e 91-shit, sepse nuk ka vend për ta. Detyra e opozitës është që kjo jo vetëm mos ndodhi, ta pengojmë Edi Ramën që ta edhe të guxojë ta zbatojë. Dhe deklarata e zotit Basha nga Durrësi është shumë e qartë. Ne nuk kemi asnjë hap pas, ne përballemi me të. Ne fitojmë në përballje me të. Po përballje me të nuk duhet përballje me kriminalë, duhet përballje midis platformash dhe kandidatash që përfaqësojnë qytetarët. Socialistët nuk përfaqësojnë sot dursakët më. Kur nuk kanë përfaqësuar, ka pas momente kur janë afruar kësaj gjëje, por ajo që ne futemi sot betejë dhe fitojmë në Durrës dhe kudo tjetër, sepse sot tashmë është gjithmonë më e qartë që fryma është ngritur jo vetëm kundër Edi Ramës, po kërkojnë zgjidhje, atë e ofrojmë ne. Besoj ju e patë, e keni ndjekur, mitingun e zhvilluar para pak ditësh në
Pallatin e Sportit në Durrës, ku jo vetëm Pallati i Sportit ishte plot, po entuziazmi ishte jashtëzakonshëm. Gjë që edhe duke marrë gjithë administratën e Tirana nuk e organizon dot këtë në Durrës. Durrësi ka qenë gjithmonë një barometër, jo vetëm për Durrësakët, por ka qenë barometër për Shqipërinë. Impakti i atij takimi në Durrës ka dhënë efekte edhe në qytetet e tjera në Durrës. Dhe mesazhet e Zotit Basha janë fare të qartë. Ne nuk të rriqemi më në të betejë, ne kemi sakrifikuar duke hequr mandatet tona, pikrisht se nuk mund të jemi më farë se një parlamentit të mbytur, të vdekur tashmë, ne duhem të japim shqiptarve mundësinë që të jenë ata që të caktojnë kush janë ata që do të qeverisin. Mos jenë kryetarët e partive, që janë ata që bëjnë kone mirë dhe kone keqë shqiptarve, po të jenë vetë shqiptarët që përcaktojnë ata që do të qeverisin. To, sigurisht që duke në plan parë fjalë bukra, do të thotë që kemi nevojë për një reformë thelbësore të sistemit partive politike, po të jetë nevoja e sistemit zgjedhor, por mbi gjithë sistemit kushtetues, që garanton të drejtat e shqiptarëve. Sot kemi një vend pa gjykatë kushtetuese. Njerëz nuk kanë ku ankohen për pronë, njerëz nuk kanë ku ankohen për vendime të padrejta të gjykatave. Jo partitë politike. Njerëzit e thjeshtë nuk shkojnë dot në gjykatë kushtetuese për të drejtat e tyre kushtetuese. Pse? E ka mbyllur Rama. Pse? Se Rama thotë që nuk keni pas gjykatë. Po ka qenë ajo gjykatë kushtetuese që i rrëzoi Sali Berishës 30 ligje në 8 vite. Pra ajo gjykatë kushtetuese, siç miratoi plot ligjet të tjera, po 30 ligje. Tek ligji 3 gjykatës kushtetuese kundër Edi Rama i preu kokën gjykatës kushtetuese. Pretendon që po bën reformë. Sot shqiptarët nuk kanë gjykata ku të shçojnë pa di, bllokohen. Gjykata lart u mbyt vdiq. 40.000 çështje, kujt i shkon një rekurs në gjykatë lartë, e ka mbyllur historinë për shumë vite. Pra, mesazhet tona janë shumë qarta. Ne vim për të garantuar një histori tjetër shqiptarëve, duke marrë parasysh edhe gabimet që janë bërë në të shkuar, gabimet që kemi bërë ne. Por ne nuk mundet që shqiptarët t'ja japim në dorë Edi Ramës dhe një grushtje oligarkës që, jo pse janë biznesmen të mëdhej, sa ajo është një përpjekje e tyre dhe nderi tyre, po janë njerëz të cilët po përpiqen sot të ndikojnë mënyrën si do të qeverisin shqiptarët që të përfitojnë ata. Kjo është oligarkia. Dhe ne këtë nuk e lejojmë. Ato kontrata koncesionare i merren dhe i kthehen shqiptarëve, janë lekë për shqiptarët. Ardhja e drejtuesve nga Tirana dhe më gjerë për të drejtuar institucionet kyçe në qytetin bregdetar ka të rrequr jo vetëm vëmendjen e Durrësakëve, por edhe të opozitës. Zoti Bylukbashi i dha zë këtij shqetësimi duke e cilësuar si nevojë të kryeministrit për të centralizuar pushtetin. Ky është një zhvillim shumë shqetësues. Të tilla gabime gjithmonë kur bëhen, edhe kur mund të ketë ndodhur në kohën tonë në një rast specifik, ka qenë gjithmonë ka pasur reagim negativ për këtë gjë. Por po ndodh në mënyrë masive. Dhe kjo tregon nevojën për centralizuar pushtetin e Tirana, të ketë ai pikat e kontrollit që garantojnë jo vetëm pushtetin dhe përdorimin e pushtetit për fituar zgjedhjet, por për të kontrolluar linjat me të cilat kontrollohet korrupsioni, etc. Përtej klientelizmit, nepotizmit dhe tjerë. Pra ne sot kemi një përshëndrim pushtetit maksimal. Është janë njerëzit që kuptojnë që kanë ardhur momenti që po ikin dhe marrin çdo gjë, rrëmbejnë çdo gjë. Ky lloj përqendrimi për të bërë një hap pak jashtë për të kuptuar që kjo nuk është rasti i veçantë, kjo që po ndodh në Durrës. Kemi para pak kohësh, para pak javësh, qeveria çoi në parlament ligjin për korporatën shqiptare të investimeve, që ishte është një mega aferë korruptive me cilën do të vijnë pronat e shqiptarëve në gjithë Shqipërinë. Në Durrës, në Sarandë, në Vlorë, në Shëngjin, kudo ku ka prona. Pra e gjitha në dorën e kryeministrit për zhvatur. Atëherë, ky është koncepti që në hapësirë tjetër zhvillohet edhe siç është ky që sapo tham. Pra drejtuesit po i vijnë nga Tirana, po i vijnë Durrësit. Ndërkohë që Durrësi është qyteti i dytë më i madh në Shqipëri. Ka kapacitetet e veta intelektuale, kapacitetet e veta profesionale, kapacitetet edhe politike për të përfaqësuar veten, jo për të administruar Durrësin, po për t'i dhënë Tiranës kapacitetin nga më të mirët. Ndërkohë që jep sensacionin Durrësakëve që Durrësi nuk e kanë vetin, porti nuk e kanë tyrë. Jo vetëm se s'kanë drejtorin, por porti zorë se perceptohet një aset i rëndësishëm i qytetit.
jo vetëm për kamion që hyn apo njerëz që punojnë aty në port. Tjetë një aset i cili zhvillon qyteti. Po kështu, pra linja të ndryshme të menaxhimit përfshin drejtorinë arsimore, ku duhet vi nga Elbasani, sepse është njëri i tavlan balës, kjo është akuzat që bëhet sot publikisht, po Durrësi ka hapësira të jashtëzakonshme për të menaxhuar. Durrësi duhet japi vlerë qytetarëve të tij. Dhe ky injorim që i bëhet Durrësakëve është një gjë që Durrësakët jo vetëm injorant, jo vetëm arrogantë nuk e kanë pranuar kurrë, as në kohën e Enver Hoxhës. Jo më të injorojnë në këtë formë, duke u thënë ju nuk bëni e bëjmë ne këtë gjë, më mirë se ç'dini ta bëni ju. Unë besoj që kjo është një faturë që Durrësakët do ja kthejnë mbrapsht, por tregon qartazi një qëllim, siç e thash, centralizues pushteti për të kontrolluar çdo lloj afere korruptive, të jetë në dorën e Edirama. Antari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike shprehet besim plot se opozita do ta fitojë Durrësin dhe do të ofrojë një model ndryshe, duke i rikthyer qytetin durrësakëve. Së pari flasim për zgjedhjet, duhet të jenë të lira ndeshme dhe koncept themelor për zgjedhjet lira ndeshme duhet të ketë duhet të jetë konkurenca. Konkurencë reale. Unë besoj që për te lojës me emrat, që është konfuzionuese për qytetin, për këdo tjetër, jo vetëm në tisë ndurës, por nuk ka garë, nuk kemi fare një garë. Mbi të gjitha me 30 qeshorë nuk ka zjedhje. Kjo është historikot. Zjedhje do t'jenë në i moment të dytë, kur ato janë të garantuara që zhvillohen me garë reale. Dita kur opozita reale futet nga garë, jo është opozita e krijuar. Dhe atë ditë do të jetë përballja reale kur opozita fiton Durrësin. Opozita fiton Durrësin. Jo vetëm që Vangjush Dako nuk do të ketë më interesat e tij, por ajo mekanizmi që do vijë në lëvizje nëpërmjet goditjes të gjitha afërave korruptive do të krijojë probleme për Vangjush Dakon dhe këto tjetër. Jo pse mund guxojnë të futen përsëri në lojë, po për aferat që janë të shkuar. Kështu që kjo është një garë, po themi folklorike, që nuk vlen për Durrësakët. Jam për te nuk të të fare tek emrat e individëve. Ajo që unë them është zgjedhjet që interesojnë Durrësakët duhet të jenë të lira ndeshme, me garë reale ku opozitës i garantohet aksesin, për që ju e dini që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me majorancë të pastër socialiste i ka mohuar opozitës mundësinë të jetë në komisione. Kanë ndarë mundin t'i vjedhin zgjedhjet. T'i vjedhin tavolin, ose mirë themi nën tavolin. Dhe kjo nuk ndodh. Ne nuk do ta lejojmë dhe tashmë partnerët ndërkombëtar thonë zgjedhjet nuk bëhen do të më datë 30 qershor, duhet të shtyni që të garantohet ndër tjera dhe konkurenca. Opozita do të fitojë zgjedhjet në Durrës. Është një premtim për Durrësakët. Ky është premtim për impenjimin ton të jashtëzakonshëm. Jo vetëm që Partia Demokratike ka kaluar një fazë ristrukturimi. Por mbi gjitha impenjimi ynë është që Durrësakëve t'i ofrojmë diçka ndryshe. T'i ofrojmë jo thjesht politikën e zakonshme, jo ndryshimin nga një figurë në tjetër, jo nga një grup në tjetër, jo. Durrësakët duhet kenë qytetin, t'i kthehet qyteti Durrësakëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Durrësi nuk është vetëm qyteti, bashkia Durrësi nuk është më vetëm qyteti. Por po ashtu duhet që ata që janë mans, në Ishën, në Katundri, në Rrëshbull, apo në Sukth, duhet ta ndjejnë pushtetin vendor atje. Dikur kishin kryetar bashkish, reforma territoriale e Edirames ja hoqi mundësinë përfaqësuese. Për një certifikat duhet vinë të vuajnë, apo për një hall duhet takojnë Vangjush Dakon, nëse ka kohë Vangjush Dakon. Duhet ta ndjejnë që edhe ata atje shërbehen. Dhe Durrësakët në qytetet e tyre janë të nderuar, të respektuar dhe jo shkelen me këmbë nga pushteti arrogant i Vangjush Dakos, i Edirames apo kujto tjetër. Pra ajo që premtojmë ne është një model ndryshe. Mbas gati 20 vitesh ti kthejmë qytetin Durrësakëve dhe arrogancës të 2-3 persona. Ndërkohë, data 2 qershor do të rikthejë në shesh opozitën në protestën e 7 kombëtare.